Në prova, në prova dhe mirë se keni ardhur në një tjetër episod, në episodin e dytë të kur gjirore një film. Jemi bashkë në të cikl të ri programës prodhuar nga Radio Televizioni Publik Shqiptar. Do me lodhi publiku, faleminderit dhe shumë mirë, faleminderit. Sa duhet të kider, jemi bashkë në të cikl, po thëllë të ri programës të nisur nga Radio Televizioni Publik Shqiptar, prodhuar nga Radio Televizioni Publik Shqiptar. Jemi në episodin e dytë, mbas të parit. Do ju falenderoj shumë të gjithë ju që na ndoqete i pari, dhe sidomos ju që më hodhët në tok baterinë e telefonit me dy pyetje tuaja kryesore. Pyetja parë ishte pse vërtet Gon Domi ka qenë aktor te Lulkuqi më mure? Po, ishte vërtet Gon Domi aktor te Lulkuqi më mure dhe prandaj u tham, nuk do të gënjejmë ndonjëherë, vetëm vërtetën do themi. E di çfarë jeni mësuar të shihni nëpër media, po ne themi vetëm vërtetën, jemi enti publik, nuk kemi ç'bëj. Dhe pyetja e dytë ishte, ordit po ky film, po i film, kur do jetë, si do jetë, a do jetë? Të gjithë filmat shqiptar do të jenë. Në një mënyrë apo në tjetër do të vinë në këtë studio, do trajtohen, faleminderit. Dhe do tregojmë prapaskenat dhe historitë njerëzore të tyre. Kështu që për këtë mos u shqetësoni. Thënë dhe ky premtim, është momenti që zyrtarisht të nisim. Sigla. Ishte sigla e kur gjiroj një film, duhet falenderoj shumë Lorenz Buzin e gjithë stafin e tij departamentit grafik të Radio Televizionit Publik Shqiptar që nxori një tjetër prodhim që e ka qarë, që është shumë i bukur. Dhe tani, si që është e pandashme muzika, kolona zanore nga një film, ashtu do jetë e pandashme dhe orkestra jon nga ky program, nga kur gjiroj një film, që është shërbim pikërisht kolona zanore, mirëmbrëma maestro Lambert, mirëmbrëma të gjithë instrumentistëve shumë të talentuar. Shoqë, kemi shtuar sot një kolegun tim nga Preja Flokëve, më mbrëma mirë se erdhe, është kënaqësi e madhe që jeni me ne. Dhe dua t'ju them juve dhe juve dhe juve që jeni në shtëpi që sot, me siguri dini se nuk jeni zgjuar tani, është data 25 nëntor. Dhe 111 vite më parë në Shqipëri në mënyrë sporadike po ngritet kokë flamuri kombëtar. Dhe më pas 28 nëntor u shpall edhe pavarësia e Shqipërisë. Ky rast, ky eveniment është theksuar me një prodhim të vitit 1982, i cili konsiderohet kolosal në linguajin kinematografik botëror, pra një film kolos, sepse pikërisht ravizonte, tregonte, një ngjarje madhore, nga më të mëdhat, mbase më të madhen, të historisë së kombit shqiptar. Përgatitjet për këtë filmin shumë të mëdha, zgjatën shumë në kohë, do e zbulojmë gjatë programit, dhe pritshmërit ishin edhe më të mëdha akoma, pikërisht se flisnim për pavarësinë. Kasti i aktorëve ishte jashtëzakonshëm. Një prej tyre do e kemi sot në studio. Stafi realizues, mbase ishte edhe më i mirë akoma se kasti i aktorëve. Disa prej tyre do të flasin sot me ne në studio dhe jo vetëm. Regjia e filmit ishte e Viktor Gjikës, skenari ishte i Dimitrit Shqyteriqit, Kiço Blushit dhe të gjithë kombit shqiptar, sepse përpjekja për këtë film ishte vërtet titanike. Zonja Zotrinj, në episodin e dytë të Kur gjiroj një film, kam shumë kënaqësi dhe nderë ju them që sot do trajtojmë nëntorin e dytë. Kombi shqiptar hynte në shekullin e 20 i ngarkuar me një detyrë historike të rëndë e përfundimtare. Duhej t'i jepte fund robërisë shekullore dhe të formonte shtetin e vet të pambarur. Kryengritjet e mëdha të pambarësisë në vitet 1910, 11, 12, e trënditën dhe e dobësuan mjaft forcën ushtarake të perandorisë osmane. Duke përfituar nga kjo, shtetet fqinj nisën luftën ballkanike. Ushtritë e tyre nuk u mjaftuan me çlirimin e tokave të veta, por vazhduan mësymjen për aneksimin e tokave shqiptare. Në këto çaste të vështira për fatet e Adheut, Komiteti i Shpëtimit Kombëtar vendosi të mblidheshin në kuvend përfaqësuesit e gjithë krahinave të Shqipërisë. Politikani i shquar Ismail Qemali u ngarkua të bënte përpjekjet e duhura diplomatike në përkryeqytetet e Evropës së shkurdhur.
Në studio sot me ne është një nga aktorët që ka luajtur një nga rolet më të urryera të kinematografisë shqiptare. Ai ishte i ri aso kohë dhe pastaj eci për të bërë një nga koloset e vërtet të skenave shqiptare të pelikulës kinematografisë shqiptare. Është aktor, është regjisor, është dublues zërin e keni dëgjuar gjithandej. Është me ne në Kur Gjiroj Një Film, Vasian Lami! E kanë të qefin, mendojnë që janë në fushat. Jo, janë ultras. Mendojnë që janë në fushat. Mirë se erdhe. Faleminderit. Faleminderit. Mirë se erdhe, mirë se erdhe, zoti Lami. Çka kënaqësi që jemi më në fund sërish bashk në një vend ku ka drita skene. Dhe unë që kam shumë ulët me këtë karrikë, mos u mërzisni se kemi leva. Na i ka dhënë puna të gjitha leva. Si e? Mirë, shumë mirë. Faleminderit shumë që gjetë kohën të vish në studio. Te ne, faleminderit shumë që do na dedikosh disa minuta për të folur për një nga filmat më të rëndësishëm kinematografisë shqiptare, që është Nëntori i dytë. Po, faleminderit shumë që nuk më thua mua pse, ose më saktë, nuk do të më tregosh pse ke qenë në Francë. Vasiani ka qenë në Francë, erdhi dje. E gjeti kohën të vinte për Kur Gjiroj Një Film, por nuk do të na tregojmë thonë ardhit, nuk ta them se nuk e di as punë tërësi atë. Jo, nëse bëhet do të merret vesh një projekt. Do bësh presidenti i Francës. Padyshim. Urim, urim. Faleminderit. Presidenti i ri i Francës, Vasian Lami, është shqiptar. Vasia. Do kthehemi pas pak bashkë në studio për të folur për filmin. Pse them pas pak? Se për momentin Këshilla për blerje. Publicitet, reklama, do të themi pas pak, do të kom prishtë të që pas pak.
Me rënqethëse. Është e bukur vërtet kur i dëgjon pas kaq kohësh, sikur amplifikohet dhe vlera. Të gjithë elementët e filmit, kur i shet tash, kupton me çfarë serioziteti janë bërë. Aq më tepër edhe pastaj të performuara këtu edhe për sigjalli i grupit. Maestro Zonja Djema. Asgjë nuk mungonte nga orkestra e madhe. Ju lumt. Kaq të mirë jeni domethënë, kaq të mirë jeni. Maestro Laro. Kujtim Laro. Kujtim Laro. Kujtim Laro që nuk e dia ka qelluar ndonjëherë në jetën e tij shumë pasur artistike të ketë bërë ndonjë gjë jo të shkëlqyer. Saktë. Domethënë një nga një po këtu mund duar të rrokasim Kujtim Laro. Ok. Vim te filmi ynë. Edhe pse ti në karrierën tënde ke bërë 100 role, më shumë se 100 role midis teatrit edhe kinemas 60 me 40 kam përshtypjen se ndahen. Aty përsisht po. I kam bërë detyrat e shtëpisë. Nëntori i dytë ishte një nga filmat e parë të tut. Përpara se të të bëj pyetjen e parë që kam Vasian në lidhje me filmin, dua të tregoj një pjesë të filmit. Ku do njohësh vetëm shumë mirë ti, se ti e ke luajtur fundi, po edhe ju në shtëpi që të hym pak në temp. Më ndihmon Miri, që është i mirë. Miri, Miri është regjizori. Ecpir. Fjala Shqipëri për në shvërdhon veshët. Duhet marrë fund kjo nacion që ka rënjët në djepet e tyre. Jo me një të rëndë lapsit, po me një të lëvizje të dorezave. Po mirë, më falte. Si erdi kjo rol të ty? Duket se vetë Viktori, unë isha i ri atëherë dhe nuk i më donte. Mimo, ti i ri e akoma, pa tërë ishe kishe mustaqe dhe zeza, tani nuk i ketë zeza. Të kërkoj Viktor Gjika vetë. E, mbaj mëndë që Vasian tha, është një personaj aty, tha nuk ka shumë, po ka një moment shumë interesanta. Ishte një skenë, ta të regoj skenën? Në fund të filmet, pa të regojsh pa tjetër, për të purje. Sepse unë për atë skenë, edhe si tu është, se kjo nuk ishte gjë, po ajo skenë pëlqeu. Dhe gjithë aktorët kërkojnë në atë personazh që kanë sa do i madha për i vogël tjetë, kërkojnë gjëra që tjenë interesante që mund të ngelen. Lexova këtë, lexova skena pjesa tjetër e fundit, ose pjesa tjetër e roli tim, ishte kur Isa Boletini më kishë kapur në betej, edhe në luft më kishë kapur robë mua. Ka sa mirë të bëri, ti që vrisje njërës, mirë të bëri që të kapur. Dhe skena... Skena zhvilloj në urën e Bratajt. A i është një urë e bukur guri atje. Por mos të nëtruar me urën e Brarit në Tiran. Brataj është në lugin në lumit të Vlorës. Ishte një vënd fantastik. Ne gjironim, majmënd ka qenë fillim gushti. Në atë veshën ushtarake, aty isha pa palto. Në atë tjetër kisha dhe një palto. Ke skena tjetër? Ke skena tjetër kisha dhe një palto. Po, se në film ishit në nëntor. Po, edhe... Gjironim, ishim poshtë, Buzlumi, Reshat Arbana, Isa, kishte një shkope për e prifte këshu me një thikë, me i biçak. Edhe në asjedhin e mua dhe dy oficerët e tjerë. Basi ju kapën... Basi në ekshin kapë, në asjedhin atje, edhe i themë, i shkoj, ju do komandanti. I themë, unë i propozojët i që Kraj Lion të pret me gjithë nderet, që i takojnë emrit tënë në Beograd. Duhet a blijeti?
Desa dhe jo që, realisht, që të realisht ka qenë histori e vërtetë që ato donin ta blinin. Edhe ai të propozon të vish si general, të marrësh gjithë meritat që ty të takojnë, se sa të luftosh kështu thot me këta njerëz. Me këta shqiptarët. Me këta njerëz pa vlerë, pa sens. Mbasi mbarova unë, ai vazhdoi Reshati duke prefat Shkopin, edhe tha të pushkatohen. Dhe kishë më fal, mbasi momentin, mbasi unë i propozova dhe prisja që ai të reagonte ndryshe, ai tha të pushkatohen. Dhe, pse po na pushkatoni thosh? Çfarë ndron gjaku jon për juve? Pse të na pushkatosh? Mire ke, thot, të varen. Se da gjojnë plumbat. Pastaj shkojnë edhe është një litar në një pem që nuk e di e pash, se do të regoj që kam qenë atje pas 39 vjetësh. Te ka jo pema. Te ata e lu në aty në poshtë urës. Te skena krimit. Poshtë urës. U ktheve të skena krimit. Po pse pas 39 vjetë? Një sekund, 39 vjetë, sa i bje? 82-shin është gjyruar kjo? Në 82-shin nisha në 2021-shin, par vjetë. Par vjetë. Sa për ishte bërë rruga e re, edhe bëra një tur. Nga atë më shkove. Me kalë më buri vetë. Me kalë, me kalë kam qenë atje. Dhe shkove në bas 39 vitesh të... Te njëti vënd, dhe shumë e bukur. Dhe u lava aty ku ishte gusht. Nëse unë kod bëjë si e se Basjarëve kështë dhe më përpare, dhe përndaj keni dhe ca plane, këshu ca foto në... Ishte, ishte gusht dhe ne me zi prisim, me veshur ajshtë rash, kur thoshte stop kamera, i ishme ato place shu, brrrr, t'ilqonim vënd dhe puf, të gjithë. Që ishin aktore, teknike, të gjithë bashkë, aq tre pelgje të vogla ishin, të gjithë rrasë është më dy. E di këtë historisë... Unë jam larë, në basë 30 minutës, po në një dimë, një kryeve, por është u i mrekullushëm, a i nuk e di, nuk e kam parë, po natyrisht kur bje Shqipa, unë qëlloj që prapë në shtatorë, nuk e di kur isha, u ishte pa që i bukur, dhe shiova njësoj si para 39 vjetës. Edhe të... Po në këtë rast pa njëri që i varë. I pa varur. Në këtë rast i pa varur. Me këtë historit do ma pak më pas dhe ndishtin dhe ju se kemi dhe një material shumë interesant. Një intervist të shkurtër me një njëri që ishtë nëzir jeta nga kjo gjëja që bërën këta që futeshin në ujë. Do kemi, po e them që tani më vonë do tjetë në program. Kemi intervistuar edhe Durim Nezirin, që ishte piktori grimjor i filmit, i cili nga ka përmledhur pak gjithë të qapë këmdojqet e aktorve, që nuk ishin fajse, vape madhe, gjithë të veshë. Menonin, nuk menonin fare për Durim, me zi prisë në rrëdhe, ba, Durim do bënd të emri e ti në fund fare, se që da bënd. Po mirë, dëgjo, ky ishte rol negativ. Po. Në mendjen e një aktori, edhe pse aktori i ri dhe thua, dëgjoj, mundësit këto janë, kështu që nuk kishte një merak që diku në Shqipëri, në një vend tjetër të thonin, "Ky, kjo është që vrau, pushkatoi, bëri se në Kosovë për shembull, çfarë kanë thënë?" As se mendoja fare në atë kohë. Zero. Unë mendoja vetëm këtë moment të bukur që ishte moment dramatik dhe për aktorin është interesant nga propozimi që bën pret këtë reagim tjetër e thotë, "Po vau, të pushkatohen." Dhe kishte merakun e kësaj skenës fundit. Nga prisja që ndronte historia, mori fund. Tani pse u fshi? Kjo që e bukur. Kjo skena pse u fshi? Si e, se këtë se kemi parë, ne kemi parë këtë skenë, unë kam parë. Unë kam parë sepse filmat atë masi mbaronin, kishte një premiera e parë bëj me kolektivin në sallën e kinostudios. Përpara se të kalonte për shqyrtim censure. Aty vinte censura, kom shokët e komitetit partis, e shikonin dhe vinin notën, ose mblidhin mbrapa diskutonin për gjërat që duheshin korrigjuar. Dhe kjo skenë, kur shoh filmin mbrapa ishte hequr. Dhe aty s'ta kishin thënë që do hiqej. Jo, jo, ishte u prezantuar pa gjithë kolektivi. U duart trokit. E mirë, pëlqeu filmin aty se edhe ajo skena ashtu, siç ishte, nuk ishte keq. Kur shoh filmin më vonë, pastaj shoh, oh, ma kanë heq. Nuk e di ç'i mbyta, ndoshta nuk e di kanë folur aktorë me dikë tjetër. Dhe ajo u hoq sepse nuk donin që të dilte kriminal Isa Buletini për të eliminuar këtë handicap. E hoqën skenën. Kjo ishte arsyeja. Dhe ngeli vetëm ajo. Sa për... Është interesante kjo që ti the si s'mendove që do të keni natë. A se mendoja natë kohë? Fare, fare. Kemi qenë me teatri në Zvicër në vitin 90, era parë që dilim jashtë. E direkt në Zvicër ju? Në Zvicër, po. Po së qërë në Itali, jo, në Zvicër, me të parët. Me një shfaqje, edhe në mes Kosovarve, natyrisht. Na more në qunë në shpine, në shpërndanë në përshpi Kosovarësh. E sa u futëm në shpi, erdi njëri Vasjan, tha, rrru, nuk e di. A në kishtë njifte dikën që më kërkonte, ta konte. Edhe
vuri kasetën e sa im në shpinë. Po këtë. Edhe ishin ulë aty, unë isha diku dhe për të tjerë ishin poshtë. Edhe ky po rinte kështu. Po pris çka ka ky, të shumë ishte ngum ai. Edhe të ishte teksti që thotë ky komandanti të zhduket kjo fare poshtër serbi. Mu dha shqiptari. Ai e priste kështu dhe sa të zhduket ai serbi thoshte. E dublonte në kohë reale. Në kohë reale që mos dëgjohet fjala shqiptar, po serbi. Mbas janë dhe unë, po se thashtë dhe më të marinot, ty tha. Aty dhe, aty dhe kemi probleme bashkë përse. Shë gjithë, sa herë është kjo momentu, unë them gjithmonë. Shë gjithë, kjo ishtë reagimi që duesh me nduar, por asë më shkën të nga. E kështë dubluar në kohë reale, se të ka kuptuar. Shume. Tani, e interesant, Zoti Lami, do të lep një pak vetëm. E di pse do të lep vetëm? Jam i bindur që do qëndrosh me qef, se tani do prezantoj një tjetër të ftuar në program, i cili është në studio me ne, nuk është te kjo pjesë që unë quaj salla, është te pjesa që unë quaj skena, me shumë dashamirësi, me shumë dashuri, sepse aty kemi ndërtuar këtë backstage-in që është vërtet vendi ku njerëzit që kanë marrë pjesë në realizimin e filmit dhe që rallëherë janë intervistuar, rallëherë kanë pranuar dalin para kamerave, rallëherë kanë dashur të tregojnë se çfarë ndodhte, çfarë bënte vaki, si thuhet. Aty ata do të flasin. Kam kënaqësinë tani që të shkoj aty dhe të bisedoj me një nga mbase rolet më kyçe të pjesës së prapaskenës të realizimit të filmit. Ai ka qenë pjesë e më shumë se 25 pelikulave të Kino Studios, për këtë jam i sigurt, mbase do më korrigjoj se do jetë më shumë se aq, po zonja zotrinj, kam kënaqësinë që në këtë episod të kurxhiroj një film aty, të jetë me ne piktori i filmit Nëntori i dytë, Arben Basha! Beni! Faleminderit që ke pranuar ftesën. Unë vetëm një herë jam ulur në atë vend ku je ti në hapjet e këtij programit, nuk do të bëj më kurrë, se nuk e meritoj. Ai është vend që i takon, juve, që jeni njerëzit që keni realizuar filmat. Dhe unë të falenderoj shumë për pranim. Tani, në fillim, jam korrekt me mbi 25 filma që ke qenë aktor, ke qenë piktori filmit? Piktor kostume, piktor filmi. Pra jam korrekt shumë, po, aty. Pyetja e parë që kam unë, i dashur zoti Basha, mund të thras Beni besoj. Patjetër. Faleminderit. Është me kënaqësi. Ky piktori filmit çfarë punë bën, se nuk e di. Çfarë piktori filmi? Ashtu është, është vërteta shumë veta, domethënë nuk e din, nuk e shiko, duke qenë se filmi është një art sintetik, pra është një përzirje e shumë arteve, bashkë me teknologjinë pa tjetër edhe celuloidin, piktori filmit ka një specifik veçantë. E thënë kështu që në qoftë se skenaristi shkruan personajin, që luan aktori, për shumë Dasjani, piktori kostumeve e vesh, si mas situatës, si mas vendit, si mas kohës, si mas element, si mas karakterit. Grimiori, po sigurisht bën pjesën e grimit, portretin, përshtatjen. Mi po ky aktor duhet luaj në një ambient, në një mjedis. Dhe ky mjedisi, këtë mjedis të përshtatur për kinematografin, për filmin, kjo është detyra e piktorit filmit. Në filma historike, kjo kuptohet më saktë, sepse mendoj tash duhet gjërësh, duhet bëjmë Ismail Qemalin 100 vjet përpara. Edhe në filmin historik është më i dukshëm, më i dukshëm. Sigurisht është një punë tepër e lodhshme, do shumë, sidomos në historinë, do shumë kulturë, që më zbësh... Do dhe shumë hullumtim, kam përshtypjen. Hullumtim pa tjetër, edhe t'jesh mrena atmosferës, që aji kur të shofi të kujtoj që është, po themi në kohën e luftës, apo në kohën e pambarësisë. Do i zbërthejmë tani, ca nga mjeshtritë që ke bërë. Po, kur ka nisur puna njerë për Nëntorin e dytë? Ka nisur shpejt? Qiko, në 81-in ka fillu, në zakonisht përgatitje... Ka nisur përgatitje një vit para gjirimeve? Pa tjetër. Bësh skenari, përpunosh skenari, pastaj kur krijosh grupi, zakonisht 2 muaj ishin përgatitje dhe 2 muaj gjirim. Nga që ky ishi një film historik i vështirë, shkoj 4 muaj përgatitjet. Në grupin kryesor të fillimit, kemi të bëjmë vetëm me regjizorin, operatorin dhe piktorin e filmit. Aty ku jeheshin vendet. Shkoni ju të tre, në atë që ne sot shkruajmë location scouting, që është kërkimi i vendit gjyrimi. Shqipërisë, ku ishin vendet më të përshtatshme që mund të xhirohesh
dhe mund të përpunohesh që të kthehesh në set kinematografik. Dhe në rastin e nëntorit dytë, ku ishte vendi më i vështirë për të xhiruar? Kë gjetët që duhet ta përshtasni shumë? Po shiko, filloi që në fillim fare. Që nga skenari që thotë për shumë, do të shkojmë, Ismail Qemali shkon, vjen në Durrës. Se janë ca vende të përcaktuara nga historia. Historia. Mi po Durrësi nuk mund bësh. Më kujtove Durrësin, prit, qëndrohet. Se do të pyes, pikërisht për këtë gjë, se nuk duhet të nis nga fillimi fare filmit, se ditë me çka ka nisur xhirimi i nëntorit dytë, me një element që do e kemi pak më vonë. Duhet të nis me një pyetje për këtë sken që do shohim tani që mua më ka bërë shumë përshtypje. Se dieta de Mir Arvan. Gjirohet 1982-shin, anijet duhet të jenë të 1912-s. Ku i mblodhët gjithë ato anije? Shiko, në ratë parë i herë historia thotë që zbret në Durrës. Po. Mi po Durrësi ishte pa mund të gjeshe një vend gjirimi, set kinografik në ujë. Atëhere, duhet të gjeshim një vend të përshtatshëm që të kujtoj të Durrësin. Okay. Durrësin e 1912-s. Dhe këtë jetë e gjetëm në Shëngjin. A, zhruan Shëngjin ajo? Pa tjetër. Skera Ardhjes. Skera Ardhjes. Aty, dhe më hënë... Aty e gjetët molin e drujnët në Shëngjin? Jo, nuk ishte, moli ishte betoni. I gjithë... E keni veshur? E kemi veshur me ashtu. Anijet bëm velat, sepse s'kishte vela. Mi po në bashkë të fotografi... Besoj që anijet një të 7 vide për para. Po, sepse neve para se të gjithë... Sidomos me këte film, konsultoheshim shumë me fotot e historike të dokumentimit të gjithë. Që t'ishtë sa më afer. Po, tani, se kami pyetje. Me gjithë to... Anijet me vela, kujtë ty të shkuan në mëndje, apo e bëri kërkesën dikur tjetër? Ta shi, kjo ishte detyre e piktorit filmit. Piktorit filmit shpesh herë propozon, dhe regjizori sigurisht që aprovon, dhe ka interese, sepse është gjitha në shërbimin e filmit. Ne kishim repart marëngozës aty që bënë ato, këto roba qepsit. Asta dhe velave dhe? Edhe u vendosën velat. E bukure ishe që kur u vendosën velat, zakonisht velat në portë, rrinë të qeta, janë të mbledhme, të mbyllura, nuk e shumë. Mi po, unë dësha me mbyllë një bashin e një anije tjetër që ishte ankorume aty, por që nuk ishte e kohës si tush. Ishte më moderne. Ishte më moderne. Me që e mbëllove? Për ta mëllë aty, i thash ati të hape atë velin të shi, thot që në pamje të ishte një mërroj. Një gjithë në përpara, po. E keqja ishte që u hap vela, por filloj me lëviz anija, se filloj me funksionu nga ana e asajt. Nuk u lëndu njëri, besoj. Jo, nuk u gjiru shpete-shpete me përshirësirë. Se na iku anija. Se na iku anija. Oke, tëri, Molin më të regove dhe Arir më të regove, po gjithë pjesa tjetër e dekorit, gjithë pjesa që pam edhe në material, pra zbritje Ismailit, Ardhe me Varkë, zbritje pastet e Moli dhe takimi me këta njerëzit, ti normalisht ke kuruar gjdo gjë që shesë syri kamerës. Pa tjetër. Ishin të vështira për të gjetur gjërat? Se flasim për filmin historik. Sigurisht, shumë vështira, sepse shiko, është një diçka që falë profesionit të anës figurative, piktori filmit është i pari që e shë filmin, si thush, si vizion. Sepse duhet të bëj gati pastaj. Që duhet të bëj gati që të ashtu. Bashkë me regjizorin dhe i këtë qartë në kohë. Pa tjetër, pa tjetër. Gjithë një bashkëpunim me regjizorin. Regjizori debatojshë, bilis shpesherë regjizorin dhe beni është mirë për ty. Pra, ke në i vreti në i jo, edhe pasaj fillon të gjirimi i skenës. Mirë, po tani, historikisht, të këj film, historikisht, nuk keni qenë dhe aqë korekt. Themun me ignorancën time. Mirë, më dilin qik të këj momenti, shojmë të moment.
Ismail Bey. Sigur t'i jep një le lum kepit, le të shkoj për para në shpi se helbete njerës jemi. Unë harrova fare. Tire pak. Sigur nën. Sot një lum, Ismail Bey u ju kërkon. Urdoni shkëllqesi. Merë kalin e shpendit dhe niso për para. Besoj e kuptuar. Ismail Qemali, me atë që na ka mësuar historia, nuk ka ardhur me karrocë. Nuk lëviste me karrocë, lëviste me kalë. Mëse vërtet. Kjo është mëse vërtet. Shtonë dhe karrocëa në film. Atëhere, duke qenë se filmi, për ne thash që është një artë sintetik, gjithë një në shërbim të filmit, Londoni ishte në kohë. Karrocëa. Karrocëa. Që i London. Në London. Që është London, ishte në Durrës, në Shkodrë, si do mos ishte... Përdore. Përdore. Pa qka si Ismail Qemali... Në kohën 1910, 1912. Po. Pa qka si Ismail Qemali nuk e përdori, nuk ka ardhë historikisht. Unë propozimi im, i theme regjizorit, këshu, unë mendoj, me që funksionon Londoni, pa qka se aji nuk ka ardhë. Është një rrugë e gjatë nga Durrësi deri në Blonë. Mase ky Londoni me kuajt, me rrotat që hecën, atë imazhin kinematografik, mos e ndimon në zhvillimin e... Regjizorit i pëlqeu shumë. Do më thënë, e propozove ti, Viktor Gjikës, që të bëjmë karrocë? Pa tjetër. Dhe regjizori, duke e pëlqyer këtë si motiv, si leitmotiv i hecjes, i shpërndarjes të pamarësisë që po shpërndahesh në të gjithë, që i thotë skenaristit, Kiço Blushit. Shto rolin e Bert Ndrenikës. Bravo, kjo është. Sepse nuk ishte si rol. Dhe u shpik roli Bertit për të gjënë, sepse ti propozove karrocën. Pa tjetër. Tani, këtë karrocën ku e blet? Ku e gjetë të karrocën? Shiko. E porosit e vjashtë, më në Londër, jo. Jo, absolutisht. Shiko, unë shkova në Shkodër. Shkodër e ka qenë gjithë një, në më hënë, si të është një qytet, po themi, kryqytet de facto, jo di euro, po de facto i Shqipëris, ishë më i zhvillu. Shiko, më të kërë e viteve, se nësaj porti, ishë martënje. Atje për fatin tim, në ndërmarjen ku punosh, atje ishë një dy plejtë në pension ishin, por që ato ma ishin menë se si mund të ashojë. Që ishin adoleshentë në vitet dhe djetë. Dhe ishin edhe ato përpoqin shumë të mledhin, janë mledhë copa, këto të gjithë të hekurishtet, se i kishin vu për gardhin, apo për këte, për forma këto të gjithë. A, do me dhe një sekundë, pra jo, nuk është një karrocë që është gjetur diku dhe ka pas nevojë të restauroj. Ja marë pjesë. Është e kryuar, duke marë pjesë, a ne pjesë këne, si Frankensteinin. Po, jo ishe specialist, jo ty për fatin... Pra, ata të thonin ty që Beno Shiko, filan derë, su bëzojmë, e kete gardi shpisë X-it. Po, dhe neve shkojshim bashkë me atë, shkojshim, ja bleshim, sigurisht e këtoa, dhe ky ndërmarja u morë një muj reshtë me karrocën. Me gjetjen e pjesëve? Me gjetjen e pjesës të aksit të shua. Pastaj problemin tjetër përse ishin rotat, ku dhe të gjemi rotat? Po, rotat ku dhe gjemi? Ma rotë karrocë. Mora besh që në Shijak ishte një ndërmarje që bënde karrocëa. Karroca për bujqësit. Për bujqësit, për bujqësit. Por rotat ishin pak më veçanta për këto, se duesh rotat për pare, rotat mrame ishin më të mëdhaja. Po, se ishin për masa specifika. U boni qik pak më speciale. Atje u drejtuam edhe për shokët e Kino Studios rrugët ishin të hapura, kështu që u kriju. Shafri edhe për Kino Studios. Pasaj binde shkume e qumke në tapiceri. Po, se tapiceria normalisht duhet bëjë. Këtë tapiceria dhe që bëjnë kultuqje, duhet vesh kjo. Ku bëjë, o? Në nërmarje, në tapiceri këtu në Tiran. Në Tiran. Do me thënë, pjesë të karrocës u morë në Shkodër. Ajo aksi kryesori. Dhe dyre e gjyre, e ku dhe. Rotat e karrocës u morë në Shijak. Tapiceri u bënë Tiran. Dhe përfundimisht në Tiran, mëse ne, u bënë gjitha to zbukurimet, lyria, e shuna që të mersh me kuaj, dhe më hënë që erën atë jo, po sa fatu bënë prova, se si hese. Dhe pastaj, ne kemi lënë karrocën e Ismail Qemali që të kalbet një cept Kino Studios dhe të një zotë dhe disë ku është. Kjo karrocën e Lundër, që kaloi Lundra në Shkumbin, aty këni gjëruar në Rogozhin. Në Rogozhin, po, ishte një zonë... Si zonë. Largë urës. Pa, dhe ishte i qetë ujë, e këni parë, e mbali më të gjithë film.
hipët këtë karrocën në lundër. Lundrën e ndërtuat apo ishte ekzistuese? Jo, ishte ekzistuese, po e përshtatëm, e vesha me drasë, me kështu që të kujtonte pak kohën. Kohën e asaj. Pra, ajo ishte në përdorim, patjetër, ishte në përdorim, kur bllokohesh ura e mifolit, ajo e rrogozhinës, kur binden, atëherë përdoresh kjo për një transport, domethënë ishte një lloj rezerve, si thosh. Edhe ju këtë e përshtatët edhe me hipet kërë. Po bëjmë, nuk patë merak për një sekondë, se unë dhe këtë si marrë. Po hipe karrozën sipër. Ajo nuk ka qenë dita fundit e xhirimit që po u mbyt karroza, hajde, s'ka problem se nuk kishit merak se mos e gjente gjë, nuk u anuan ndonjëherë lundra? Po sa ka kështu filmi që ka shumë, sa shumë. Taksi rad do shkoj prapë në Shkodër, gjej prapë pjesë të tjera të karrozës, më marrin se ç'a bë. Okej. Ka një pyetje, dy gjëra të fundit kam me ty. Bën kam një pyetje tani që kam për këtë moment që do shoh. Në Vlon, më 28 të vjeshtës së tretë, 1912. Pas fjalëve që tha zoti kryetar Ismail Qemal Beu, me të cilat tregoi rrezikun e madh, ku ndodhet sot Shqipëria, të gjithë delegatët me një za venduan që Shqipëria më sot të bëhet në vehte, e lirë dhe e mosvarme. Shtia pavarësisë. Gjoja, nuk ishte shtëpia pavarësisë aty brenda. Ku është gjiruar ajo? Se ajo nuk është gjiruar në. Shiko, eksterieri është gjiruar në Vlorë. Eksterieri patjetër, se nuk do rindër tokë të eksterieri. E gjithë ajo rruga që është që quhet rruga e pavarësisë, që është restauruar tash këtu. Ajo u bë një punë shumë e madhe për të kriju atmosferën kur vjen Isa Boletini. Në këtë periudhë, ne ç'është e vërteta kishim disa materiale fotografike të kohës dhe jemi munduar që t'ja përshtasim sa më shumë atmosferës kohës. Sigurisht, se film historik. Në anën e jashtme ishte kjo, domethënë ndërtesa, pjesa e balkonit. Po masa ne kthehej djathtas kishte ndërtime, gjëra u detyrova unë me bë mure, telajo të mëdha që me mbulum i bësi shtëpia të vjetra me që të krijosh atmosfera. Me kështu. Ke gënjur popullin, domethënë Beni, ke gënjur popullin. Ja, ky elementi mareja ka qenë karakteristike shumë për edhe 1912, edhe 1924, edhe më vonë me mare, dhe mund që vishë që në pjetë gjithë. Dhe nga jashtë është atje, kurse nga mrenda, mbrenda neve e bom në dekor. Duke rujtë anën pengjeret, sa pengjeri ishin nga jashtë, por se nga mrena u zgjeru, sepse do të futeshin njerëz, do të futeshin kamera, do të jeshtu, edhe u zgjeru kjo. Pjesa... Po ku u zgjeru? Pritani, se nuk më the u zgjeru nga brenda në një vend tjetër, ku? Jo, në kinostudio. Në kinostudio? Po, në atelier në kinostudio, se të rikryuar pjesë. Gati gjysma e filmit bësh atelier, gjysma ishte në realitet. A, morët vesh? Me gjithë këto gjëra që më thua, që ndërtove një mbulove një rrugë të tërë, që gënjeve një popull të tërë, se ti e ke fajin, që gënjeve popullin e tërë. Kjo të thotë që buxheti i kinostudios paska pasur në kufizim të madhë. Sa për buxhet, asë nuk diskutohesh buxheti. Nuk? Fare. Unë si piktor filmi, se cili, Zana Varvarica me kostumet që ka bën një punë të mrekullueshme. Do vinë edhe kostumet. Edhe unë si pikërisht kisha për detyrë vetëm këtë, të krijosha sa më të jetë mundur atmosferën e kohës. Sepse toka është po jo tokë, mali është po i mal. Elementet që futen aty, ajo të integrojnë edhe të çojnë në kohë. Për shembull, kur vjen ai tek pusi i fshatit, ky Lymi, vjen aty dhe edhe ky nuk i njeh ato njerëz e fshatit dhe ato sepse kishte ka kohë që sishte aty. Nifta kalem edhe thjesht gruaja e pyeti ti. Edhe thjesht domethën ai pusi është komplet i bë nga kinostudio me butafori. Realizuar. Si kishte pusë aty fare? Absolutisht rëndësi ka vetëm atmosfera. Po si çu peshka i falco? Falco komplet. Po nuk gërmoni dot një grua aty në fund kam bën. Nuk e bën edhe. Kam edhe gjithë fundit që ti e theke dhe lidhet pikërisht me këtë.
të lujtë. Vjezor të atëm, por nuk më dridhë vetëm duar, base kam nga pleqeria. Ti e më i risën e aty. Buka e Shqipëris dhe kripa jonë, zotyn, tu pëvdita njëmi. E gëzofshim Shqipërinë. Të shtjesh i vajzave të Vlorës sonë. Si t'juen të majbi? Mariko, më po. Mariko? Sa herë do të përkujtohet dita e flamurit, do të kujtohet edhe emryt më i vit. Kostume dhe filmi. Suzana Varvarica, që ka qenë piktore e kostumeve, nuk e kishte të mundur të ishte sot në studio me ne, do jetë në filma të tjera, mos u shqetësoni, në episode të tjera. Ka bërë një punë të mrekullueshme. Sepse ashtu siç ishte detyra im, kërkësh ambientin, ajo kishte detyrë me kostume të zëçonte në kohë. Mirë, po ishte një problem shumë i vështirë. Mirë, fshatarin për shembull, dhe çoshën kohë se ishin po ato rreckat e shkretë, nuk është se apo kostumet popullore. Problemi ishte i elitës. Elita intelektuale ishte veshme si në Europën perëndimore, si ishin Qemali, Luj Gorakuqi, ishin këto me kostume, me frak. Po si e bën? Po fal, duke pyet, duke gjithë një miku i familjes tonë, Xhemal Frashëri, ish konsul në Turqi. Qofse ka mbije me Frashëri dhe ka qenë konsul në Turqi, ka qenë nga Frashëllin, pas e tamam. Po, nga Frashëllit ka qenë. Edhe ky, për fat, ishte në moshë të madhe atëherë, ishte një 90 vjeç, për fat në shpinën e vet ai runte një frak. Edhe duke qenë se ishte e vështirë edhe duhesh bë në disa lloj këtë pjesën e frakut sepse kishte edhe Luj Gorakuqi, kishte edhe ishin shumë nga këto. Po, që ishin. Atëherë mjafton që u mor ky kostum, si thosh, si original, si referencë. Referencë. Apo mor me qera? Jo, u ble. U ble, se fustana me qera. Po ne shpim ashtu për atë kohë. Por ne kishim rroba qepsin, reparin rroba qepsin, se që u merte me këtë punë dhe u bën 7-8 frak. Pra ju blet këtë frakun original. Nga ky Suzana pastaj Zona Varvarica mori gjithë linjën dhe nga pikërisht. Bilet kur Sander Prosi, kur u vesh me këtë që boni me grimin, që ishte prova e fundit, kaloi aty në kino studio, vetë me shu, gjithë. Erdi ndjesia. Erdi ndjesia së të mali. Okay. Pyetja e fundit, pastaj do të lë, të shkosh. Puna me disë piktorit filmit dhe piktorit kostumeve. Është, kam përshtypjen, si që sugjeron dhe emri vetë, duhet jetë shumë e afërt, apo jo? Patjetër. Që të krijoni këtë iluzionin e madh të xhirimit në atë kohë. Të gjeni njerëz. Diskutojshim shumë, biles jo vetëm edhe me piktorin e kostumeve, po edhe me grimin. Ishte me ne në ku xhiroi një film duke na folur për ato prapaskenat e nëntorit të dytë, piktori pikërisht i filmit nëntori i dytë, Arbet Basha. Faleminderit shumë të kohën. Faleminderit jo. Një kujtim do t'ju lej në rastin e flamurit. Çfarë? Flamuri, kur u bëj ajo Marigos, që është skena që ajo gjitë natën. E, që vjen pas taj, po. Edhe një copë. E ke rujte? Copë. Nga Flamuri? Kjo është nga ato të pjesës që rinin. E nisi mira i tjetëri që mësolli atë të kadriju, të në kjo e flamurit, gjithë të tjere që përna ndishtë ju aktore dhe kastë edhe pjesë realizuese e filmeve shqiptarë, kini parasysh këtë gjënë që tani ju bë legendë këtë mabet, shu që të gjithë duhet vini jo duar bosh. Faleminderit shumë, Deni, shumë kresi, do akojnë prapë. Më rje fjallën që zanën duhet të thrasë. Pa tjetër të thash, zanën kështë pa mundur vindë sot, sepse nuk është në Tiranë dhe kishte një impenjim tjetër artistik. Filmi nëntori dytë, nëse dikush donë me e gjiru të shti, mund të shkoj nga ana bugjetit me ekonomin e tregut mbi 30 milion dolar. Të vjetra mo, kemi në, se kemi problemat pa. Bëjmë për. Në atë kosa ka kushtuar.
Nuk dihet. Nuk dihet. Bësh vetëm dalje. Prandaj dikush e fut në burg. Vetëm dalje. Prandaj dikush e fut në burg për atë film. Se di të këtë gjëra, po do ta tregoj sikur do pas pak. Tani qëndrojmë me ne ka reklam, kthehemi, vazhdon orkestra, kthehemi me Vasianin, pastaj është Durim Neziri. Ë, kemi punë shumë. Faleminderit, vëmë reklama. Ai zis în pushim tani. Kishim pushim se kshu vendosin maestro. Kthehemi bashkë në studio mbas reklamave dhe mbas një tjetër pjesë të jashtëzakonshme të kolonës zanore të nëntorit dytë që është filmi që po trajtojmë sot. Ju kujtoj që jemi në studio me Vasian Lamin. Po isha me Ben Bashën përpara dhe Ben Basha më tha sa gjë se tingëllosi Bim Bashi, si foto sela. Pikërisht ky film. Më tha sa gjëra që unë duhet të di nga ty sa përqind të tyre dieti, nga ato që tregoi Beni. Unë e ndoqa me shumë interes. Doj ishe këtu, me interes. Dhe isha vërtet në pozitat edhe të këtyre që ndoshta nuk i din, nuk i din fare, ose nuk e ka një densë si është filmi. Mesa, tjetër... Sepse aktori... Po, sepse... Sepse aktori, unë shkoj në përgjiruar dhe pjesën përgatitore, unë nuk kam qenë. Ti e gjen gati. Unë e gjen gati. Dhe shumë gjëra nga ato që tha Beni ishin shumë interesante edhe për mua. Akoma më shumë për ata që nuk e njohin gjuhën e filmit. E po këtë bëjmë ne në kur xhirojmë një film, Vasian. Kjo është vlerë e këtij emisioni, është shumë interesant, jo vetëm për këto, por edhe për ne artistët vetë. E prandaj është mirë të dëgjojmë historinë ndoshta që nuk e kemi dëgjuar, nuk kemi qenë dëshmitar dhe ka gjëra shumë të bukura. Ti tani je aktor i madh. Më për, e, me ja, kështu bëjmë ta. Në mosh, në mosh, në mosh. Aktori madh në mosh, po ashtu është. Po më herët në xhirimet e nëntorit dytë, e thamë, në fillim, ti sa kishe më herët, djalosh i ri, që kishe këtë rolin e të keqit, po luaje në tjetën pelikul, se besoj ti e di që në fillim, që do ishte Sandër Prosi, që do ishte Bujar Laku. Kjo ishte një nga arsyet që unë mjafton të tisha pjesë e këtij filmi dhe isha i nërum. Dhe nuk ka rëndësish arroj. Isha i nërum, po. Me që ishte Bernardinika me regjine e Viktor Gjikës. Yjet e artit. Tani, si ishte ndjesia gjatë kohës që xhirohej? Filmi e aktorit të ri që po vendosë emrin e ti në botën kinematografike shqiptare dhe e di që do dalin një pelikul me këta personalitete në filmin. Me Sandrin kam pas fatin të luaj në filmin e para dytin timin. Ka qenë një film i shkurtër, Plaku dhe Hasmi. I Plaku dhe Hasmi ka qenë filmi i dytë. I dyti, ha? Bravo, e marrë. Jo e parë, mbaj mendon se çfarë do bëjmë detyrat e shtëpisë tani, çfarë do bëjmë. Plaku dhe Hasmi dhe me Sandrin ndërkohë ishim në teatr bashkë. Unë ndoshta nga vlerat e asaj kohe, unë njoha hierarkinë dashur.
Dhe këto njerëz që këto unë i kisha idhuj, isha për krahë tyre. Mirë po, nuk e di nëse merja guximin të flisja të thoja ndonjë gjë se çfarë mund të bisedoja me to. Unë me Sandrë, kur ishim tavolinë që hanim, vasja, unë e dëgjoja me adhurim, naturisht, ishte ai ishte yll, si më thënë. Legend e artit dhe unë e dëgjoja me të shtiroje e vështrimin të është e mu. Më fjallë, instiktivisht, unë isha tepër i ngarkum, tepër i tensionum. Se kishe parasysh me këpo bisedoje. Dhe shtiroje vasja, shtiroje vasja. Dhe gjëndi, mua më bënde dhe mënde mi shtiri aktori, më tregonte se si duhet ishte profesioni. Më fjallë, a i më fliste për bisedën të avolin, ndërkot e kun ngelleshin se si duhet ishim lërësimet, po në i moment X. Me që jemi të Sandrë Prosi, di që pak të. Shqipërin e kemi këtu të gjithë. Dhe politikën e saj të paqës, e të fqinësi së mirë, me cilin do që do t'i tregoj miqësi, e vendosë. Ndaj sot të mbledhur në këtë kuvend të madh historik, ne shpallim para gjithë botës vullnetin e popullit ton sovran. E, Sandrë Prosi. Në përgatitja në çdo episodit të kur xhiroj një film, unë kam fatin e madhë dhe kënaqësinë e madhe që përtej atyre figurave që ftoj në studio, si ty, takoj edhe shumë të tjerë, që kanë qenë një pjesë shumë e rëndësishme realizimit të filmit që trajtojmë, cilin trajtojmë, po që për një arsye apo për një tjetër nuk kanë mundësi që të vinë, të jenë të pranishëm. I tillë ishte rasti edhe i operatorit zërit të nëntorit dytë të Gzim Sulës, cilin e falenderoj shumë Eduard Rokitje për gjithë kohën dhe pasionin që më dedikoi për të treguar gjithë punën që është bërë për nëntorin e dytë. Në qoftë se arrini ta shihni këtu, un kam shënime mbi shënime mbi shënime pikërisht të bisedave që kam bërë me të gjithë ju dhe me ata që vinë në studio, që e kanë mundësinë dhe me ata që nuk e kanë mundësinë. Dhe duke më treguar para skenat, më përmendi një gjë, pikërisht për këtë dhe për të tjera skenat Sandrë Prosit. Më ka bërë shumë përshtypje tha që kishte luhatin e zërit. Sepse në atë kohë filmat nuk zëri i filmave nuk regjistrohet direkt në shesh. Jo. Për dublimi natyrisht bëhet në kino studio dhe ishte një fazë zgjaste rreth një muaji gjithë dublimi i gjithë filmit, mos them më pak. Varet se sa procent e filmit bëhet jashtë. Po, që ta dini dhe ju që jeni këtu dhe ju që jeni në shtëpi, merre një referencë për zërin, e çdo aktori, çdo batutë, pastaj dublojë. Regjistrohej gjithë zëri në shesh xhirimit. Dhe pastaj dublojë. Por kishte zhurmë ambiente, ambienti jashtë hynte në dhe ai tekst që regjistrohej, pastaj ribëhej në studio ku kishte vetëm mikrofoni dhe një mbyllje vakum. Tani dhe ti ribëhej prap tekstin siç e kishe bërë në film. Avash do kthehet ky program deri dal në Actor Studio ku këta fillojnë shpjegojnë publikut si të bëhen aktor, do shikosh këta pastaj me çmime. Bolli the gjëra, janë publik. Ska jes. Dhe pyetja ime e parë ishte, kur më tha Zoti Sula, kur më tha Gzimi, këtë si ka mundësi, thashë, një aktor kaq i madh Sandrë Prosit kishte këtë luatit zërit. Po. Mua, ti më përmende Gzimin edhe unë, janë kaq vite pune me Gzimin, nuk e di sa filma kemi bo, dhe kam kënaqësinë them që është nga ata njerëz se po më fjalë paq fjalë të mira sa tash për Belin dhe Çimin edhe për Gzimin. I mrekullueshëm. Ç'të kujtohet nga Gzimi? Pa fund. Më fjalë sepse bëhesh edhe pak nostalgjikë, Gzimi është nga ata njerëz që më fjalë nuk e di nuk e ta ketë kaluar një herë masën. Ashtu është gjithmonë, është ende shumë i qetë. I mrekullueshëm. I paqët. I paqët. Serios në punë, me tjetë atë fjallë të mirën, që tashme mund të teme edhe për Gzimin. Edhe mirë mirë që kujtojmë njerës të mirë. Edhe të bashkë dojë këshu. Por nuk më përgjit një përgjit stime. Shikot se është puna. Në është të tërgoj një episod konkretisht me një aktor tjetër, po së ta djekim filmin, do shta. Jo, më nuk gjithë të filmin, maksimumi do bëjmë një parantez. Ajo, ja unë kalon në gjendje emotive kur kalon në një nostalgji, në kujtim tëndin.
Edhe Sandër Prosi i dashur, nëse i është dridh zëri, ka besuar momentin. Ka besuar vërtetësin dhe vlerën asaj që thoshte. Ka ndjerë peshën. Peshën asaj që thoshte dhe ati i ka hikë zëri natyrshëm. Dhe është vlerë. Pa tjetër që po, po kërë nuk diskutohet fare. Mua më bëri vështirë sepse në fillim. Ai teknikisht Gzimi ka pas të drejtë se i ka hikur pesha ose tingulli i zërit, ka ikur për të transmetuar kë spektatorit. Po, patjetër, patjetër. Ai shqiptarën teknike. Ama, nivellet. Po, nivellet teknik. Ama vlera emocionale e ignoron dhe anashkalon mungesën teknike. Do me thënë dhe ju aktorve të mëdhenj, kur përmalleni, përloteni, nuk është dhe bëni gjoja se jeni aktore, bëni se ndjeni vërtet të gjëra bëra. Kështë profesioni aktorit është... Kam një pyetje. Unë vetëm pyetje kam, fakt, kote them kam një pyetje. Ti, zonë e jugut e një shumë mirë, jugun e Shqipërisë. Iso që të gjojmë në vazhdimësi në gjatë filmit, sidomos në pjesët e rrugëtimit. Po, dhe nga Gzimi kam të gjuar këtë unë. Kjo është bërë. Ajo iso është bërë shumë ko për para. Nuk e dinja, 2 mujë për para. Është registruar për para se të gjuaj filmit. Bëj filmit. Po ku gjirore? Duke ti së jugu, po... Në lumë të Vlorës, diku nga... Diku afër Brat e Vranisht, dhe ato fshatë atë të dotu. Në atë zonë është bërë. Êshtë janë marë ato, janë regjistruar. E ka, me fjallë, Viktorje me Gzimin. Ka dhe pastaj shoqëron gjithë pjesë në film. Pra ka që një ide e më herë shme që kjo do jetë së zbërë. Êshtë ajo që tha dhe edhe Beni, që shumë gjëra përgatiteshin për para. Sepse në momentin e xhirimit filmit nuk do kishe kohë të gjeje ata njerëz dhe ta xhoje kohë dhe për ta. Sigurisht. Shumë. Sepse kron natyrisht kishte momente që zgjatej, por që shumë gjëra bëheshin përpara. E morët vesh Ison. Tani një mik i yti shumë i mirë, koleg i yti. Është Kristaj Skrami. Po. Po. Që në 82-shin kemi qenë në filmin Gratska bashkë, që atë jemi shumë dhe pastaj prapë në 82-shin ishin dhe të nëntori 2. Edhe ke nëntori, po s'kam qenë me Kristaqin. Po nuk ishin skenë bashkë. Jo, nuk ishin skenë bashkë. Për të gjithë ju, që në basë nuk e mbani mëndo, se duke kornizonit do të ku ishte Kristaj Skramit e filmi, ndishtë një këtë pjesën. Askush mos filloj pa urdhën të Ismail Qemalit. Selam. Që ka shtyrë në këto thellësira, o bim bash. Kërkoj Ismail Bej Vlorën. Unë jam. Kam urdhën nga krye komandanti Varilleku Tjaninës të ju arrestoj. E të ju qoj pranë shtabit u shtërison. Urdhërën. Ahere, zbato urdhërin, zoti komandant. Kur arrestuat Abdul Frashërin, nuk ishit ka qëllëshëm. Unë nuk e di si është arrestuar Abdul Frashëri, por ju urdhëroj të vini me mua. Po ja që s'më lenë të rimet të vi edhe po doja unë. Shqiptarët se kanë zakon, ta shesi Shqiptarin. A ka Shqiptarën të aborin tënë? Unë nuk po pyes për atar në utë që u është bërgjaku ujë, po për Shqiptarët që kanë besë, Shqiptarë birë Shqiptari. Unë jam shqiptar. E te me vendi! Ismail Bey, po të më pranoni, unë jam ushtar yt. Mirë se të vish o birë. Shikoj gjithmonë këtë, më pëlqen shumë kjo, do mbushet ajo rjeta aty për para me të gjithë këtë gjërë. Me të gjithë të gjërat. Okej. U dorëzua ushtria turke. Kristaj Skrami ishte aji që ju dorëzua Ismail Qemalit, edhe pse i bërtiste bimbashi Fatos Sela. Dhe këtë skenë
bëra një dokumentar ose ripunova një dokumentar për fatos selën e shkret, dhe unë këtë skenë kam pas para një 2-3 muaj që kam pas në dorë. E kishe kështu të skenën e Kristaqit. E këtë freskët. Re, Kristaqi më tregoi, edhe i kishte pamundur që tishte vetëm në studio, se ka një impenjim shumë të rëndësishëm të një gjë që po bën në Vlorë, do dëgjoni për të. Shumë shpejt. Që në kohën e xhirimit ishte në zbor. Po. Nuk dhe e merr Kino Studio nga zbori pastaj që të vit xhiroi filmin në Divjak. Paska pas fat. Kjo është gjë që ndodhte shpesh, pra nëse ju kishit impenjime ushtarake, themi. Po pastaj kishte film. Nuk kishte pengesë si ta ndalonte Kino Studion, ishte fat i madh bile, si mundosh ishte u bë ligj ajo. Do kishte xhirim Kino Studio këtu, çdo gjë në pritje 100% në shërbim të Kino Studios. Nuk diskutoj fare. Pastaj lind doli dhe shpreha tjetër që kush kel Kino Studio nuk mbin bari. Se? Me siguri nuk keni qenë në Lazarat, nuk keni qenë në Lazarat, e diun. Sepse aq të përkëdhelur ishin, sa që mbaronin punën e vetë, dhe ishin, mjafton të predispozita atyre që ishin në shërbim të Kino Studios, në këto nuk ndjenin përgjegjësinë se kishin lënë diçka ose ishin dëmtuar diçka, jo. Sepse ato prap ngjeleshin të kënaqur që këtu xhiroi Kino Studio. Edhe kaq ishte... Edhe kaq mjafton dhe ato ikin dhe ndoli shpreha pastaj që... Dhe më vonë, mbas 90-s pastaj, nuk pranonin të futesh më filmi, sepse ishin gjërat private. Nuk mund të hyje pastaj Kino Studio, nuk hynte mos si Kino Studio. Ti është trau aty dhe na lëre atë gjodi jashtë po desh. Kaq lek po desh ai të bëj. Dhe dini. Ti në skena jote që urdhëron pushkatimin janë majtë një kali. Ne. Ti dihet kaliroje? Unë në atë film kam kaliruar shumë pak dhe kam mësuar vetë. Në skenën e parë nuk kishte lëvizje me kalë. Kur vetëm rrije sipër. Ke tjetra që na kapën, kishte lëvizje me kalë që na kapën, unë kisha një ecë me kalë. Nuk e di se Me psove vetë, çfarë bëre? Jo. Ishin kuajt, po. Ishin disa njerëz që merresh me kuajt dhe unë një mbaj mend një natë një nga netët, mbas ditën, mbas xhirimit, i hypi një kalë e kishte vetëm një ryp. Dhe mbaj mend se kam kaluar mbi urën e bratajt, kam ecur, nuk e di, unë çuni ri atëherë, vetëm rrypi një rryp që kishte kalin në gojë dhe rrrr, se si kam ecur, më errësir nata, ti kali mund të rshasi. Pa dritë, po. Ditën e policë, pa krau dokumentat e kalit, dokumentat e kalit. Dhe mbaj mend që e mora si vjedhur azi. Më thon ato panam pak do bëj këtë. Stangjë. E stangjë. Ka se ka naftë. Edhe kthe u mbaj mend që u ktheva me kalin, edhe doja ti zbrisja kështu si biçikletë. Edhe hoqa një nën kom, bot prekte koma, o, po. Harrove ti ishte i lartë. Po. U vrave? E rash jo, për fat jo, por rash për bam, si dengles i rash. Po nuk u vrave, rebut. Nuk bresh, ishë, mori i ri atë, në dështë. Se të pyta për kalin? Kjo që mësimi par, leksoni par me kalin, kjo ka qenë. Pastaj, te filmi Dasme Sakos. Po hipën e kalin do biesh. Për da e Dasme Sakos, më thot, pyës për Dasme Sakos, kur vim Dasme Sakos. Kam pas Lorin. Kur të vim të Dasme Sakos, Lorin nuk e ftojmë dot, se nuk di shqip. Më cege pak më herët një tema të punën e vapës dhe veshjet e mëdha dhe veshjet e rënda që sa mbaronin. Edhe i keni nxirr jetën. Piktori tuaj Grimjor, që ishte Durim Neziri. Po për këtë nuk do të pyes ty, sepse pak më herët un takova Durim Neziri. Durimi të shkret që të shkret, të shkret. Bie fjala po që me siguri do ketë një ndjesim me ty në lidhje me shoqërinë, ti je i bindur që ato momente ja kanë ashtu ë. Ja, ndiqem. Durim Neziri. Kam kënaqësinë e madhe të jem në studion personale të punës të njërit prej piktorëve grimjor dhe piktorëve të filmit më të mirë dhe më me eksperiencë që ka pasur ndonjëherë kinematografia shqiptare. Zoti Durim Neziri, faleminderit shumë që më lejove të vi në shtëpinë tënde artistike. Faleminderit që më vore si vi kajtë mirë jërë. Po kjo është e vërteta, nuk kam që bëjë. Mirë se erdhe. Është shumë kënaqësi që gjete pak kohë për të biseduar me ne. Unë do të qetësojmë vazhdimsi, po ti je nga ato figura që kanë bërë shumë e shumë filma shqiptare dhe ka dhënë shumë kontribut në kinema, po sot kam ardhur specifikisht për filmin që identifikon dhe personifikon edhe festën që ne kemi pas pak ditësh, për nëntorin e dytë. Po. Që na tregon se ç'ndodhi gjatë ngritjes së flamurit për herë të parë në Vlorë. Si fillim, kur të thanë që hajde Durim do bëjmë nëntorin e dytë. Dhe mendja të shkonte Ismail Qemali. Po. Mendimi i parë në kokën tënde cili ishte?
kush i parafrohet si aktor? Nga aktorët. Po. Viktori nuk e kishte do të gjika se kishte vendosur akoma. Ishte në përpjekje, në konsulta, pasaj u rat dakord që ky ishte më afër. Që Sandër Prosi ishte më më afër. Më afër dhe më i përpunueshëm estetikisht temën që të vi po, edhe po, më afër. Po, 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 po. Se mjekra e Sandër Prosit kam iden që ishte një gjë e bërë nga ti, nuk ishte e po, tija. Po, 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 po. Sandër kishte edhe një të mirë tjetër si aktor, ishte pak fisnik. Dhe kjo i shkote për shtatë personajit romantik, dhe më thënë ato, rilindja, e kupton, ishte aktor elegant. Dhe mjekra e bardhë rinte dhe më mirë ako. Po. Cilin nga personajet ishte më i vështiri për të përafruar me fotot referencë, temi që kishit, me realitetin e 1912-ës në 1982-ës? Shiko, në Kino Studio ka pas dhe një bibliotekë dhe në kohën që pregatitej skenari, ishte stafi e gjithë, ballafaqoheshim me realitetin e... Po thuj se jemi afru, do përdo, njësa buletini që ishte figur kresore, pasaj tjeret ishin më... Ka qenë rigoroze puna, pavarësisht nivelit teknik që kemi pas ne. Po puna ka qenë shumë rigoroze. Në shëzgjërim, më ke treguar një fotografi që shumë interesante, që publiku do shohë tani, që je te karroca e famshme, Ismail Qemalit, kur ato thonë ata të veshur trash të gjithë, ishin në nëntor, ndërsa ti që ishe mbas kamerës, ishe dukshëm në korrik gusht. Verë. Yes. Dhe ndërkohë, Vasja Lami më tregon në studio që ishte aq vap me ato paltot e mëdha dhe me, për të treguar periudhën historike kur do të filmi, sa që momenti që jepej stop kamerës, që mbaron të dubli, këta me njërë zhvishin dhe hidhishin në ujë. Jo, sa pun të prishtë të qypjo. Nuk zhvishin që i parë. Pa është veshur parë. Direkt me gjithë robot. Dhe Viktori ka pasë një nga filmat, nëse Viktori ka qenë dhe shumë vital shu, ka qenë film përveç ansa artistike, ishte edhe film fizik. Kishte probleme shumë, sepse ne nuk i kishim kushtet. Ta akomodoheshin njerëzit, kishte cateringe, si që janë sot. Nuk kishte ato tendet që shojmë sot, që i stafi dhe... Gjithë ishin në natyrë, ishin bio. Djeli dhe ne. Dhe tani piktorit birmjor, kur këta njerëzit hidheshin me njerë në lumë, apo në deta, apo këndoj që sa pun të prishtin me kapi. Prishtin aqë shumë pun sa, dhe më thënë, në shkodë tjerë sa, se dhe t'i mërshë, dhe t'i punojshë e prapë, dhe t'i vishën, dhe më thënë, ka qenë një përpjekje titanike, fizikisht. Jo shumë artistikisht e sa fizikisht. Problemi në film është që këtë, ne, si personaje, duhet jemi të padukshëm. Në një farë mënyrë heroj të eshtur, në momenti që puna jote duket, je i dështum. Se aty nuk je as hero dhe as i heshtur. As i heshtur, shumë e vërtet. Ka një incident, ka një ndodhi me një zotëri që quhej Fatos Vogli, po. Që ka ndodhur te ky film? Po. Ma tregon dot ç'a ndodhi me të, se më mirë se ti nuk e tregoj dot. Jo, problemi është që ç'a punë bënte? Ishte administrator i film, ishte njeriu me parat. Më thon ky djal kur erdhëm mbaruam filmin, xhirimet e tij dhe u mor vesh që diçka kishte ndodhur me pagesat, me këto, domethënë diçka me letër kështu dhe pagesa flasin, pagesat ishin për figurantët apo për figurantët, për figurantët, sepse normalisht kishte nevojë për figurantë si çdo film tjetër, imagjinojmë pastaj në autorit dytë që dhe akuzuan diçka, domethënë aty dhe dëmnuan, pati një represion të madh. U burgos ky djali? Po. Për shpërdorim fondesh. Po, po. Domethënë spaku që atëre dhe BKH-ja. Yes, yes. Spaku duhet i përgjigjesh anglisht. Qartë, qartë. Ishte dëm i madh, ke ide të shifrës sa ishte, çau that pak, se kuptohet me letra i historisë. Diçka te 1 milion lek vjetra. 1 milion lek. Në kohën e qoftë largut 1 milion lek. Po. Që ekuivalenti sot sa është 15 miliardë dollarë. Domethënë në raste të tilla i pushkatojshin. Po, zotë këtë, zotë i Vogli nuk e pushkatu. Nuk e pati këtë fatë. Diçka ndërhyrë, domethënë nuk duhet ishte dhe ishin... Po ju që ishit pjesa pasaj stafi, pjesa mbas kamerës, që arrestohet një kolegë për këtë shpërdorimin e parave, ju si ju ndjetë, qa bëtë, qa fatë? Në ndjem keqë, unë për vete jam ndjerë keqë, bile pas dhe që pasohi kuptimin se në një tentative kishim, dhe më dhe në që rishim ke dhoma, në qik muzike, këtë dhe me ndumë nga represioni mund të fliste për ne. Në kam pas një ngjarje që më thritën njërë në një polici për një idiotësi, ishim vjetë dikujt batënia dhe akuzohë që unë që isha vjetë batënia në një shpi, e këtëm, dhe unë shkova në polici me mendimin mos ka folë diçka, këpëton dhe... Që në lidhe me atë dhe tani me erdi rrava mua. Kur më thanë që
Akuzohet për... Vjedhje batanie, e? Batanie të një shtëpie. E këpëton në e kësha komëshia dhe. Kjo ka qenë realiteti jonë, dhe më dhe në... Një kontrast i madhë. Dhe ne ndaj e bëjmë këtë program që të dim dhe realitetin, jo vetëm të aktorëve që dalim para kamera, po edhe tuajin që jeni vërtet erojnë të eshtur dhe nuk para ju kam pyetur. Po, ky pas ka qenë film me shumë episode, sepse dhe një gjë tjetër ka ndodhur shumë e rëndësishme për historinë shqiptare, mbas gjirimeve të filmit. Dikush erdhi që të vriste dikë. Po, sesi e ka pas emrin e një... Gjevdet Mustafa. Gjevdet Mustafa. Ne kemi ardhë në Tiranë, kur morëm vesh... Që pas ka ardhë armiku i popullit nga Menëndecë... Nga Amerika, për Menëndecë, me Anije Kozmike. Me Anije Kozmike. Pra kjo ka ndodhur në... Ju keni gjuar në Rogozhin dhe në Divjak, dërë të tjera, me gjithë Vil Bashtov, pastaj... Po, Rogozhin, në Divjak ka zbritur Gjevdet Mustafa. Po, aty ku fleshim ne. Ku flinit ti ju. Po të kishte ardhur e i në kohën që të gjironit, që atë ndodhë? Si shduke të nga hoqen, ose i marun misionin dhe duhet vinë të i. Se s'ka arsye tjetër. Sa ditë më pas ndodhi kjo? Një ose dy ditë. Do nga fillë mbas gjirimit, ju paketuat pjaçka, të këthyve në Tiranë? Dhe nga duke që s'kem filmi, kur ma të regun, dhe më dhe që paska ardhe i... Aty ishe një qëtësi absolute, kalojshin ca makinat të blokut, të sigurimin, të shkoj që është një lagun peshku aty. Po. Që patëm fatin e në përmjet kadriju të provojshme në qikë peshk aty të lagun. Se kadri roshin atë ko peshkonte... Po, po. Jo peshkonte, jepshin peshk dhe bëndë si kur peshkonte, sepse ishte... Se ishte kadriju. Ishte kadriju. Po, pastaj, ju mësoj dhe ju e peshkun, kam i të. Po, po. Unë mësova për erë të parë supën e peshkut. Me kadriju, gjatë qiriju në torit dytë. Po, me qoj aty dhe më kur shofi kazan të zi, u të me rovë dhe thë, të hamë nga kire shumë e mirë. I dhe shumë, të hamën, e shë një nga pami e eshe të përshme. Tha, provoj, idiot, më thamë. E provoj dhe aty kuptova qështë, dhe më thamë, supë e peshkut. Dhe të prezentoj Kadri Roshi me supë e peshkut. Pastaj dhe me lojët e peshqive. Edhe me lojët e peshqive, që nuk ka vetëm qefull. Nuk ka vetëm qefull, ka dhe kocë, ka dhe levre, ka dhe merluc. Në fund, Durim, i dashur, mos marrë me shumë kohë, se punë e thashtë, ne do shemi prapë në studio për filmat tjerë që ti ke bërë, po do të presë në studio, nuk të vi më të qëtësoj në studio në tënde, do vishë ti dhe studio jonë. Do vishë, sepse them që kemi ca gjere që duhet i dinë. E, kjo është qefë. Në tori dytë, në 5 filmat më të mirë për ty, që ke bërë ti, që ke qënë pjesë, qa vëndi zë? Nuk po them si vlerë artistike të filmit, po them si impenjim dhe knajsi personale pastaj në punimin e një pelikule. Dhe duat jeshe sinqertë. Për mu nuk zënë i vënd të rëndësishmë. Sepse ka pas pelikula tjera, filmat tjera që kanë qënë më impenjativ dhe më të bukur. Më thuaj nëse kur unë të tëftoj, për cilin film do doje të tëftoja? Që të bëjmë dhe i parantezë për shikuset në shpi që të dinë, që të shojmë Durim Nezirin, në kur gjiroje një film, të trajtojmë... Gjerali Ushtrisë Vdekur. Gjerali Ushtrisë Vdekur. Atërë, kjo është një premtim që i bëjmë shikusve, kur të trajtojmë Gjerali Ushtrisë Vdekur, Durim Neziri dhe të tjerë, do jetë në studio bashkë me ne. Maestro, faleminderit shumë, punë shumë të mbarë. Faleminderit dhe ju. Na falë dhe njërë për ndërprerjen, po të lëmë në... Jo, të janë knajsire, dhe më thënë, kur janë intime, jo propagandë, nuk është propagandë. Kemi bërë në një qudit madhe. Dhe më thënë, që gjithë ne jemi përpjekur të bëjmë diçka. Ne duham të jemi gjithmonë të sinqertë. Me publikun, kjo është misioni i shenjtë i televizionit publik, që ti themi gjëra si që janë, edhe ata të mësojnë një gjithë më shumë, bashkë me ne, se edhe unë pëmësoj shumë gjëra e këtë program. Jo, unë e pranova këtë gjithë, dhe më thënë, sepse pashtë e ty një loj naturalizmi, dhe më thënë. Jemi të thjeshtë. E këton, ndryshe nuk do të isha pranua. Jemi të thjeshtë, faleminderit shumë që pranua eftesën, do shihemi në studio për Gjerali Ushtrisë Vdekur. Faleminderit. Sërish në studio dhe kur gjirojnë film dhe jemi afer për fare fundit. Për të sa më thotë redi, dilë këtej. Ha, redi, mirë jam tu. Ashtë, i them djemve, edhe mirë të rejizorë dhe djemve të mërgullushëm që punojnë për këtë program dhe vajzave që punojnë, poshtu të mërgullushme që punojnë për këtë program dhe teknike, regji, gjithande, që jemi një program backstage-i. Një program pra paskene, nuk ka problem që ofse del një kavo, një gjë, një... Nuk është shqetësuse, prap janë këshu, perfekcionist dhe rinë fund, ardit pak më këtej, se nuk më pëqen kuadrë, se është një piksel aty mbrapa që nuk e dua. Me lini ratë me polutime, se me që shpëndet, dorë të rëgjistë ju të tjere. Ua!
E fundit që duhet diskutoj. Kjo backstage të shkon shumë si karakter ty. Duhet rrim brapa kamerave, duhet thoje. Kjo të shkon shumë. Duhet rrim brapa kamerave. Me këtë natyrë që ke, po mos nuk duhet dal televizor. Jo, dil, po para mrapa s'ka rëndsi. A të dal apo mos të dal? Ti je gjithmonë kudo që jesh. Atë, faleminderit, faleminderit. Sa nga ty pastaj. Fragmenti i fundit që duhet diskutoj se më lidhet edhe me ç'a na tregoi zoti Neziri në intervistë. Ngritja flamurit. Shohim ngritjen e flamurit. Ngrit flamuri, u shpallë Shqipëria pavarur, erdhi sa boletini e puthi, basi të vrau ty, po që ne nuk e pam. Ata nuk e dinin që kishte vrarë, prandaj e pritëm kështu. Ta dinin ata. Po një gjë që më bën përshtypje, është këndi nga ku zoti Gjika, Viktori, regjisori i filmit, ka xhiruar ngritjen e flamurit. Se në mendje të vjen një masivitet i madh në shesh flamurit, që quhet sot shesh flamurit. Po ndërkohë shej që nuk ka dhe aq shumë njerëz. Çfarë ndodhur? Mbar mend të vjen, të kujtohet. Vapa e madhe. Kjo duhet të jetë arsyeja sepse ku shkon te kino studio të gjithë ishin të interesuar, donin të fusnin kokën në film. Të dilnin, që të thonin, po. Kam luajtur dhe unë te nëntori i dytë. Pastaj ndoshta dhe nuk është kaq e thjesht në Vlorë. Se Vlora ka tjetër mentalitet. Po ndoshta, Vlora ka dëtin afro, qa për Vlora më trego Vlora për mua. Asaj, mendoj unë. Po e gore, farendere, më tërë. Mendoj unë. Ndoshta nga që u xhirua gjatë në Vlorë, raj ajo e papritura, kurioziteti. Edhe për ama ma e filmit, ashi të dile në film, ndoshta i dukesh diçka, jo aq emocionuese, aq e u bën gjë normale të dile në film. Edhe ndoshta e kanë ignoruar faktin, ça filme më mirë vëmë në plazh. Po gjithaj dot aty në dispozicion, janë Terezit. Ndoshta mund të jetë edhe vapa, edhe kjo natyra sfiduese e vlonjatëve që s'kan qenë aq shumë pjesëmarrës në në shesh. Mirë, kanë vizion, e kanë, more, e kanë, aman. Mirë, do ndajme. Faleminderit shumë që ishe me ne. Ishte knajsi Ardit. Ti e di që unë do t'i bie prap telefonit se ti s'ke bërë, s'ke qenë vetëm në të film. Do të... Shpresoj që t'i gjesh kohë dhe vish prap në studio dhe ne. Do t'i vish sepse është interesant si format. Faleminderit. Ke gjetur vërtet shumë interesant. Kemi gjetur, gjithmonë puna bëhet në shumës. Kush thotë që e bëj unë gënjen, se nuk e bën dot vetëm këtë punë. Ty të njoh që Kalama, je djali miku tim. Faleminderit. Kështu që ti je pjesë ime e hershme. Dhe unë kam pasur fatin të luaj në skenë me ty, unë kam qenë Vasan Lami, të armiku i popullit. Po. Luaja në Teatrin Kombëtar me regjit Gim Qiriaqi, Fato Sela, ishte baba im në rol, Toma Shtokmani, pjesë e mrekullueshme e Ibsenit. Ty ku do të shohim tani? Do të më shohësh, kur të më shohësh do ta them. Shumë shpejt me një pjesë. Erës tjetër, Fernard Nokën, program që të filloj të më kur të shohësh do ta them. Me një pjesë, me një... Me një qaj. Një pjesë franceze. Pjesë franceze. Nuk në ndave Francës, burë, që kur bërë atë, si që e jo, breku për balë. A, l'autre côté de la mer. Ui. Pa jo, ka, për para sa... Pa dë në fund, de la mer. L'autre côté de la mer. Jo, para saj, kemi bashkëpunimi me Erik Vinjen, që në 2007... Po nuk janë darë Francës, bra, këtë po them, nuk janë darë... Se mos me ikë në Shqipëria, mos me... Ska mos, të Shqipëritikë. Faleminderit, Vasan Lami! Sukseset. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Faleminderit Vasan, faleminderit orkestra, faleminderit publiku, faleminderit ju në shpirt tuaja. Nuk e di pse Vasani më ngriti në këmbë, ku jam këtu me mendin, jo, jam këtej. Këtu do mbyllim edhe neve episodin e dytë kur xhiroi një film, ishim në mbrëmjen e nëntorit të dytë, të shtunën tjetër, po në orë 21 në Radio Televizionin Publik Shqiptar, në kanalin e parë, do kemi një tjetër diskutim intim, emocional, të bukur, për një tjetër film shumë të rëndësishëm të Shqipërisë. Zonja Zotrinj, fundjavë të këndshme, natën e mirë, shihemi të shtunën. Faleminderit.